Mëngjesi sotëm ka krijuar grumbullim qytetarësh përpara ambienteve të prefekturës. Shkaku është bërë hapja aplikimeve për të përfituar nga grantet e riparimit dhe rikonstruksionit për banesat e dëmtuara nga tërmeti i fundit nëntor 2019 me nivel dëmi DS1, DS2 dhe DS3. Pa asnjë njoftim zyrtar dhe duke ignoruar plotësisht masat anti-Covid, qytetarët kanë qëndruar në pritje për orë të tëra. Ata thonë se janë lajmëruar se do të kryen aplikimet vetëm gjatë ditës së sotme, prandaj nuk kanë zgjidhje tjetër. Ndërkohë tregojnë se është punuar edhe ditën e djeshme, ku kanë aplikuar vetë punojësit e administratës. Dhe ju për çfarë keni ardhur sot? Për aplikim, se na ngelen dorë atëherën. Tashi nuk na kanë njoftuar fare, morën vesh djem, mbrëmë kanë marrë vesh. Disa vet kanë marru njerëz atje, një 60 vet ata që kanë pasur njerëz të njohur të. Kemi arsim në gjithë këtu, kemi shujtë e emrin, tashi në thonë është grisë edhe gjisa, tashi hajde do vritemi të. Edhe doruemi nga krone virusit. Se duon zgjatë 400 vetë këtu ne. Ju me ndoni që do të marroni punë sot? Absolutisht jo. Me këtë situatë është jo, sidomos edhe këtë shi që i grisin edhe letrat atë emrat, absolutisht jo. Qëfar letra u grisë, kush e grisin? I shkujtë e me emrat, kush vinde me shkujtë, mos mu borë rallë atje. Me thirë emrin atje, kur të vinë numrat, mi marë numrat. Ti marim numrat edhe, presim kur të në vishë, sot, nesër, mas nesër. Ndërkohë aplikimi sa ditë do të jetë? Na ka thonë për i ditë sot. Hajde të marrim tash sot, ne. Po kanë punuar edhe ditë. E kanë marrë vesh ato ministrin. Të brendshëm. Të brendshëm, ata që kanë këtu. Po pse sot këtu? Po pse kanë në datë sot? Që të bëni çfarë? Për dokumentet, të marrë lek. Po masat anti-Covid? Distanca. Ja, shikoj shkruaj. Këtu për të aplikuar për dokumentat e tërmetit, se nuk aplikuam dot, sepse kështu erdhi situata, dhe tani na thonë për një ditë të hapin dokumentat, dhe na mbledhin kështu garrumbull këtu, jo t'i hapin në përpika që mos kesh shumë njerëz. Kjo është e gjitha, nuk e di. Për të bërë dokumentat për shtëpia. Nga u njoftuat? Pas njëri pas teatrit. Nuk ishte një njoftim zyrtar? Jo, mua më thonë në shenjë. Mendoni që do mbaroni punë? Ku e di? Shohim. Po, ne mua që duke më shëm shtëpia sepse pallati përballë ka ikur kështu. Dhe unë e kam këtu. Shtëpia muret mund çan të dyert këto. Pra, ja keni ardhur për të aplikuar. Po, për të aplikuar shko. Jo, rastësisht te rruga pas vajta për blerqumshin edhe shoh dy gra që po vraponin i kam pas nxënëse, se kam qenë mësuese. Dhe i them, të lutem, për çfarë po flini për aplikim? Tha jo, do hapet sot. Vajta në shtëpi mora dokumentat dhe erdha. Ka mundësi këtu për infektim? Shumë për ato që unë preventime majta distancë, se kam frikë. Në vend kanë bërritur edhe efektivët e policisë me qëllim që të normalizojnë situatën. Kjo është era e tretë që hapet procesi i aplikimit për të përfituar nga grantet e rikonstruksionit për banesat me nivel dëmi DS1, DS2 dhe DS3. Afati tepër i shkurtër për një dite ka bërë që të krijohet kjo situatë. Ndërkohë, Adrianet mëson se aplikimet do të mund të kryhen edhe gjatë ditës së nesërme.